саме те, про те шпиндає на переворобки та гатьмешум до дрон-терапорт єтник на Косово. Уням паратетік та тетіндрой на рез Косовос. Себце не дідіт шпресоєм тя та шум шпейта ксенат є. Пордувам ті, ктут кет куште та тіла тя та тмунт про балоні є тесан. Не вет, кто куште, нуки кривим дото. Nuk e kemi zgjidhur problemin, por e ke është rënduar edhe më tepër. Dhe unë sem që në ditët që vinë prapë kështu do tjetë. Dhe tani unë kam vetëm një shpresë, që 10 ose 15 helikopterë të rëndë që mund të transportojnë një numër të madh njerëzish në një udhëtim, brenda ditës të vene të vinë mund të lehtësojnë me të vërtetë së tepërmi këtë peshë që mban kuksin. Është e pa mundur të regulohesh atje me furnizime, me strehime, me mjekime, me të gjitha gjërat që kërkon minimalisht njeriu, asnjë qeveri nuk do të mund t'i bënte ballë në një pikë të atill të përqendruar, siç po ndodh me kuksin. Le më pastaj një shteti dobët si shteti jonë.